Çmimi i karburanteve në vendin tonë ka ndryshuar sërish. Bordi i transparencës në mbledhjen e fundit ka vendosur të ulë me 4 lek çmimin e naftës, duke e tregtuar me 219 lek për litër, ndërkohë që rritja ka pësuar benzina me 1 lek. I pandryshuar ka ngelur vetëm çmimi i gazit. Kjo ulje lidhet me rënjen e çmimeve në bursat ndërkombëtare, e cila ka shkuar poshtë nivelit të paraluftës. Në lidhje me këto çmime ka reaguar edhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë, e cila sqaron opinionin publik se jo çdo lëvizje e bursës së naftës bruto reflektohet në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën mas në bursën e gazoilit dhe benzinës. Prej kohësh, vendi ynë, ashtu si pjesa më e madhe e botës, është duke përjetuar çmime të larta të karburanteve, me luftën në Ukrainë që ka pasur një ndikim direkt në këtë sektor. Bordi i transparencës, i ngritur ENKAS nga qeveria, synon që të mos lejojë abuzuesit në treg, dhe për këtë arsye her pas here, vendos edhe çmimet maksimale që mund të shitet. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operator të ndryshëm, do të vendoset pezullimi i aktivitetit.